Me pozicion, po. Me pozicion, po. Ajo që ka ndodhë, do më thonë edhe në të kalumen, dhe e di këtë edhe nga përvoja personale, sindikatat gjithmonë kanë kërku rritje pagash, ka ekzistu rritja pagave, mirë po rritja pagave asnjëherë nuk është përcjell me kvalitet në mësim dhënje. Kvaliteti jo përfaqet zezë. Dhe unë mendoj që ka ndodhë në krejt këtë përplasje, është ma shumë përplasje egosh, pak e nxitur edhe nga anash, për me kriju një konflikt edhe artificial, i cili shkon totalisht në dëm të nxënësve. Dhe ajo që ka ndodhë është, po i kthejmë edhe një teme që e përmendje edhe ambasadori. Në përthonë është të komunikime. Kryeministri erdhi me këtë ofertë, sikur ishtë taku me ta, edhe sikur të kishë negociu me ta, si kur të kishë ditë me shqitë ma mirë këtë ofertë, unë besoj që greva sot kishë përfundu, sepse mundësit bugjetore ndoshta janë deri aty, rritja pagave të profesorve nuk shkën të 100 euro, pra është një strategi edhe e zbashkut për me marrë 100 euro edhe me pas kur bëhet ligjë mos me ikë në 100 euro rritje. Pra është strategi e tyre, po kryeministri është mirë, se me thonë, u kanë mirë me bo një komunikim matë mirë me ta. Nuk e ka bu, qka tash? Mu ullë. Po, unë e mendoj prej përvoje që shë një sindikalistët, ata janë gjende që ato menaj derin qërshorë. Më thonë, edhe unë nuk mendoj se me kryneci mundësh mi mujtë ata, qka mundësh mi mujtë, jo, se nuk është këtu betej. Beteja është të cilësia. Profesorët e meritojnë në rritët pagave, po ne duhet për njerë të kryojnë cilësi. A ko, pytje teorike është kjo, po a ko keq kuptim edhe në shosni për këtë punë? A është sindikata, instanca ku duhet mu kërku cilësia e arsimit, a është Ministria Arsimit ose ndë një instancë tjetër? Se për që është kvalitet e arsimit për faqet zezë, nuk vynë me qenë akademik për me ditë. Po a duhet prej Raman Jashorit me kërku me ngritë cilësi? Kjo është pikrisht problemi. Kjo është pikrisht problemi për shkak që ne po flasim për ligjshmërinë dhe arsyeshmërinë. Sindikata është një institucion i cili përfaqëson 25.000 arsimtarë dhe është e drejtë legjitime, ligjore, mbi gjitha bazat që të kërkoj kushte më të mira për arsimtarë. Dhe tash hym në fazën arsyeshmërisë. A është e arsyeshme që të rriten pagat me 100 euro në kohë kur niveli arsimi dhe më thënë është skandalioz? Edhe kjo është faj jonë, faj gjithë neve. Unë do të bëham, dhe më thënë, si shumë dorëshlirë dhe të them, dhe më thënë, që është faj gjithë neve pse kemi ardhë deri në këtë fazë, dhe më thënë, të sistemit arsimor. Për shkak që kemi shëndru një sistem arsimori cili absolutisht është jo kompatibil me rjedhat në botë. Po, ka posë kërë ministrat arsimit, ka posë kërë ministrat, pse o faj gjithë neve? Është faj gjithë neve për shkak që arsimit...